أشهد أن محمد رسول الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ما بعد، të ndëruar vlezër edhe motra besimtare, me lejnë Allahu Gjeleshanu kemi përgatit një temë jo shumë gjatë, të shkurtër, në mënyrë që tjetë përmbledhëse edhe tjetë deri diku gjithë përfshirëse për gjërat më kryesore dhe për gjërat që na duhen neve mës të e përmi, në lidhje me çështjen e tejmumit, që është çështja pra e pastrimit, që ka bëjt drejt për zdrejti me namazin e njeriut, me adhurimin e ti. E kjo është nga gjërat e rëndësishme dhe gjërat e domosdoshme që duhet i di çdo besimtar, që i thonë ilmul hal, pra dija e domosdoshme që duhet ta di çdo person, qoftë edhe besimtari thjesht, jo vetëm dietarët edhe nxënësit e dijes. Ne kemi thonë që temat tona që kemi nisur janë paksa akademike, sepse kanë të bëjnë me rregulla, kanë të bëjnë me hadithe, kanë të bëjnë me ligje islame, me praktika fetare, me rite, por se janë aq të domosdoshme për besimtarin sa që duhet gjithë se cili prej tyre që t'i di, sepse nuk mund të ndahet çdo ditë nga këto praktika fetare. Çdo ditë ka të bëjë me to. Nuk mund të mjaftoj thënia e dikujt që hëse kur kemi nevojë neve pyesim. Nuk është kjo çështja. Pse? Sepse në mësim o vllai im edhe motra ime dalin çështje të cilat ty mundet ima atë tëndën, do më thonë me logikën ose me mendjen tënde, ti kujton se e din edhe në rregull, ose nuk mendon se për këtë situatë duhet të pyesësh edhe të marrësh përgjigje, edhe të marrësh një udhëzim ose një drejtim. Edhe ti mendon se je në rregull, nuk është duke ndodhur asnjë gjë, ti je duke bërë tamam sipas rregullit që duhet më bë nga ana fetare. Ndërkohë që ka ndodhur edhe në mësimet që kemi majtë, kanë qenë elhamdulillah të thjeshta, të kuptueshme, por kemi thonë janë domosdoshme për të ditë, ka ndodhur që vëllezër, siç më ndodh mua kur i përsëris dijen tek shtëpia, domethënë, ose kur i lexoj librat që me gjithmend përsëriten gjërat edhe të kujtohen gjëra ose mëson gjëra të reja, ashtu edhe në përmësime mësohen gjëra të reja dhe dobia është shumë e madhe me lejen e Allahut xhaleshanu. Sikur neve themi që vetëm fakti që falen mëkatet edhe Allahu xhaleshanu u thot çohuni nga mexhlisi, jeni të falur, sikur vetëm kjo do na mjaftohet neve, po elhamdulillah ka edhe më shumë se sa kaq, pra se njeriu mëson edhe përfiton nga argumentet e sakta nga profeti alayhi salatu selam edhe nga ajetet e Kuranit të madhërisëm. Tejmumi, çfarë është tejmumi? Tejmum që i thon në arabisht. Tejmumi është pastrim me dhe. Pastrim me dhe, i cili është zëvendësues i pastrimit me ujë në momentin e mosgjetjes së ujit, në momentin e mosgjetjes së ujit, ose për ndonjë justifikim ose për ndonjë arsye që njeriu e pengon që të pastrohet me ujë. Pra në momentin që ti nuk gjen ujë, ose në momentin që ti ke një arsye që nuk të lën ty që të marrësh pastrimin me ujë, qoftë guslin, qoftë avdesin, çfarë duhet bësh? Do falesh pa avdes? Do falesh pa ula? Apo ka në një mënyrë tjetër, pra ka në një diçka që e zëvendëson këtë? E këtu do kuptojmë neve madhështinë e Allahut xhaleshanu, do kuptojmë neve bukurinë e fesë islame, do kuptojmë neve se si Allahu xhaleshanu i bën gjërat të lehta, edhe Allahu xhelle xhelalu i bën gjërat pra aq të kollajta, sepse Zoti do më ia lehtësu njerëzve, nuk do më ia vështirësu, edhe don që njerëzit të rrinë pra në lidhje të fortë me Allahun xhaleshanu, kur mos ta shkëpusin lidhjen, sido që të vinë situatat, edhe sido që qofshin hallet ose problemet e robit. Allahu xhaleshanu thot: "Ja ju helladhina amenu idha qumtum ila salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila al-marafiqi wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum ila al-ka'bayn." O ju që keni besuar, që i thonë vetes besimtar, nëse juve qoheni me fal namazin, atëherë thot, çfarë thot Allahu xhaleshanu? Origjina e pastrimit kush është? Është pastrimi me ujë. Atëherë lani fytyrat,
lanit para krahët deri në bryla, bini mes kokës, lani edhe këmbët deri në kyçe, pra deri në nyjet këmbës. Avdesi është origjina, por neve thamë në momentin që mungon origjina, ujë, ose neve nuk e bëjmë dot origjinën, atëherë çfarë duhet bëjmë? Kush është zgjidhja që na jep neve? Allahu xhaleshanuhu, përveç guslit dhe avdesit, duke ditë që edhe ato kanë shpërblimin e madh, a ka ndonjë diçka tjetër që i zëvendëson me këtë shpërblim të madh që ka avdesi edhe gusli? Po, ka. Edhe ky është pastrimi që bëhet pra te imumi, që bëhet me dhe ose në tokë, do me thonë që e bën njeriu. Si bëhet, çfarë forme ka? Neve me lejen e Allahut xhaleshanu do të përmendim pak nga hadithet që kanë të bëjnë me te imumin, në mënyrë tham që ta përfshijmë si te im, edhe që ndrojmë tek hadithet e sakta dhe ato që janë pra hadithet më kryesore të kësaj teme me lejen e Allahut xhaleshanu. Profeti alayhi salatu wasalam thotë: Utitu khamsan lam yu'tahun nabiyun qabli. Më ka dhënë mua Allahu xhaleshanu privilegj ndaj të gjithë profetëve të tjerë që kanë qenë përpara meje, 5 gjëra. Dhe prej këtyre 5 gjërave përmend Allahu xhaleshanu, përmend profeti sallallahu alaihi wasallam, wa ju'ilat liyal ardu masjidan wa tahura. Kulluha masjidan wa tahura. Thot Allahu ma ka mundësuar mua, ma ka bërë tokën, pra ma ka lejuar mua tokën që tjetë ajo faltore edhe pastrim për mua. Pra ndaj, këdo që e kap namazi në gjdo vend qoftë, prej tokës, në si përfaqen e tokës, atëherë thot let falet, ndërsa në hadithet të njëjta pra të ngjashme, por transmetime të ndryshme të sakta thot, pra ndaj thot, ai i cili e kap namazi ose don të pastrohet, pra të ketë pastrim edhe nuk gjenuj, atëherë të pastrohet me dhe. Çfarë kuptojmë neve nga ky hadith? E para, në kohët e mëparshme nuk lejohej që njeriu të falej ku të donte, në hapësirë, të falej në pyll, në mal, të falej në shtëpi, por se duhet të shkonte në faltore që të falej. Ndërsa neve Allahu xhaleshanuhu edhe profetit madh Muhamedit sallallahu alaihi wasallam e lehtësoi këtë punë dhe e bëri për neve begati edhe mëshirë. Jeni në punë, falun punë. Jeni në shtëpi, falun në shtëpi. Ke dal për shëtitje me familjen, falu atje ku ke dal. Jeni në xhami, elhamdulillah, falun në xhami. Kudo që je në tokën e Allahu xhaleshanuhu mund të falesh. Ndërsa kuptimi tjetër i hadithit kulluha, të gjithë tokën, pra e bëri Allahu xhaleshanu pastrim, neve na jep të kuptojmë, siç thon dietarët e Islamit, se në çdo pjesë të tokës dhe në çdo lloj dheu neve mund të marrim tejemum, sepse Zoti e bëri pastrim tokën. Pra nëse nuk ka ujë, thot profeti sallallahu alaihi wasallam, mundesh që ti të pastrohesh me tokën. Si bëhet pastrimi me tokën? Pra kjo që thuhet tejemum. Tejemumi, përveç haditheve të sakta që neve do t'i përmendim disa prej tyre, sa hadithet janë shumë dhe shumë, e përmend Allahu xhaleshanu edhe në Kur'an, që ta kuptosh pra çfarë rëndësie, edhe ta kuptosh se çfarë vlere dhe çfarë grade ka tejemumi. Nuk është diçka kështu kot, ose tejemumi është kështu sa me kalu radhën. Jo. Allahu xhaleshanu thot në Kur'an: "Fa illam tajidu ma'an fatayammamu sa'idan tayyiba." Nëse juve thot, e ka përmend Allahu në Kur'an, nëse juve thot nuk gjeni ujë, atëherë thot, merrni tejemum me dhe të pastër. Merni të emum me dhe të pastër, e përmendi Allahu xhaleshanu në Kur'an këtë regull fetare dhe këtë praktik për cilën neve po flasim sot me lejnë Allahu xhaleshanu. Shisa bukur, thonë djetarët e Islamit, Allahu xhaleshanu bazën e jetës ka bërë dy gjëra, ka bërë ujin edhe tokën, dheun. Gjithashtu edhe bazën e pastrimit thot ka bërë dy gjëra, ujin edhe tokën, dheun. E në momentin që i pari që është uji, që është edhe 75% si përfaqës tokës, ose që është edhe përbërsi kryesor i trupit njeriut ose i qelizës e njeriut, përbërsi kryesor që përbën më shumë ti nga gjithë lëndët, Allahu xhaleshanu e bëri të parin pra për pastrim ujin, si qa hikmeti, qa urtësie. E në momentin që mungon uji, çfarë bëri tokën? Nga toka e krijoi njeriu, toka është pastrim, tokë pastrohen edhe filtrohen edhe gjërat edhe bëhet pra, edhe bëhet dezinfektimi, gjithçka, njerëzit varrosen në tokë, gjëja që është e keqe ose ashtu futet në tokë. Pra, tokën e bëri pastrim mbas ujit, këto dy bazat, uji edhe toka. Mungon uji, ke tokën. Shi sa bukur e bëri Allahu xhelle xhelaluhu për pastrim. Dhe
pastrimi me dhe, pra të jemumi që do të apërmendim neve dhe formën, e zëvëndëson, jo vetëm avdesin që është pastrimi vogël, por edhe guslin që është pastrimi i madhë. Pra ky është lecim prej Allahu Gjeleshanuhu. Hadithi i parë që do të trajtojmë sot me lejnë Allahu Gjeleshanu, Imran ibn Husajni radiallahu anhu, tek imam Bukhariu edhe muslimi, thot, edhe të regon se profeti sallallahu alaihi wasallam ka parë një burr një ditë i cili nuk po falej me besimtarët. Gjithë ishin duke fal, ky rrita atje në cep, ishte ndan vetë dhe nuk po falej. E shef profeti sallallahu alaihi wasallam dhe i thot, o filani thot, me qetësi edhe me butësi, o filani thot, pra kur e shef gjithë falen, njoni s'falet, besimtar, si ka mundësi, që ka bugi, ka dal nga feja, ka lan fen, o filani thot, pse nuk falesh edhe ti me vlezrit e tuj, pra me popullin, me njerëzit e tjerë, me xhamatin, i thot, ja Resul Allah, o i dërguar i Allahut, unë thot, jam bërë gjunub, dhe nuk gjeta u i thot, që të pastrojmë të margusël, pra kishtë ardha i aty, po prezentot e po spodit e qa me bo, atëhere, i thot profeti alejhi salatu wasalam, alejke bis saidi, fe innehu yekfik, atëhere thot, shpejt thot, me dhe thot, sepse dheu të mjafton, në momentin që nuk ka uj, dheu ty të mjafton, i thot profeti sallallahu alaihi wasallam. Çfarë kuptojmë neve nga ky hadith? Shkurtimisht, e para kuptojmë se tejmumi që merret me dhe zëvendëson guslin, jo vetëm avdesin, po edhe guslin, sepse ky ishte xhunub, kishte nevojë për t'u la. E dyta, kuptojmë se tejmumi nuk bëhet kur ka, bëhet, më falni, bëhet kur nuk ka uj, edhe kur njeriu mund të ketë justifikim. Dhe treta që kuptojmë neve është hikmeti edhe urtësia edhe butësia e profetit alayhi salatu wassalam. Edhe në momentin që ti shef diçka që nuk shkon tek tjetri, përpara se më usqaru, mos jep gjykime të shpejtueme, që të thush pastaj dalësh nga xhamia edhe të thush subhanallahu, atë e pashën nuk po falta, e gjithë po falçin, vetëm ai s'po falte. Allahu na fal, si ka përfunduar i lloj robi. Pra robi mund të filloj të ndërtoj gjykime, para gjykime mund të filloj të ndërtoj, do me thonë, mendimet gabume. Vllai im ka nevoj për këshill, jep e këshillën, edhe në formën më të mirë dhe më të butë, edhe sqarohu me tjetrin, se mund dhe tjetri ka nevoj që të mësoj, nuk e din. Ta mësosh edhe atë për vetën e vetë, edhe ty të shpërblej Allahu Xheleshanu dhe të largosh edhe mendimet e këqija dhe të largosh shejtanin nga koka jote për vllain tat. Mund të shovësh dikë që e shef në pozicion ose në kohën e gabume, në vendin e gabum. Mos meno direkt keq edhe mos kërko që direkt të ndërtosh paragjykime dhe mendime të gabuara. Absolutisht duhet, nëse të intereson, nëse ty nuk të pëlqej vllai jot me i pozicion, atëherë shko, kape dhe këshilloje për hir të Allahut Xheleshanu, ose më e mira fare ajo që ka bërë profeti sallallahu alajhi wasallam, pyete i herë si e ka hallin, kush është problemi që e ka bëu atë me nejt aty, ose me qëndru aty në kohën e gabuar, në vendin e gabum, ose në momentin e gabum. Atëherë pastaj mundesh t'i japësh ose këshillën ose ta kuptosh edhe ta ndihmosh vllain tat musliman. Hadithi dytë. Nga Amar ibn Yasir radiallahu anhu, zoti qoftë i kënaqur me te, profeti sallallahu alaihi wasallam e ka dërguar Amar ibn Yasir, thotë, ndërgoi profeti sallallahu alaihi wasallam për një punë, pra për një çështje të tijën. E kishte ngarkuar me i detyrë. E thotë rrugës, thotë, unë thotë u bëra xhunub, u gdhiva xhunub. Nuk dija se çfarë të veproja. Atëherë thot, u rrotullova dhe u rrokullisa në dhe, ashtu siç rrokulliset kafsha. Keni pa një herë kafshën kur është vapë, se si rrokulliset në dhe, për shkak të kafsha? Ashtu edhe ky që më e bë sa më të qartë se sahabët kanë dashur me i mësu njerëzit. Edhe ky Amar ibn Yasir me këtë hadith ka dhënë fetva deri gjatë kohës që ka qenë profeti sallallahu alajhi wasallam gjallë, po edhe më mrapa kur ishte gjallë vet, ka dhënë fetva me këtë hadith edhe me këtë gjë që i ka thënë profeti sallallahu alajhi wasallam, tregote, siç thon dietarët e Islamit. Atëherë thotë u rrokullisa, thotë siç rrokulliset kafsha në dhe, pra komplet. Fala namazin e kur erdha tek profeti sallallahu alajhi wasallam i tregova se kë shumë ka ndodhur. Atëherë i dërguari i Allahut më tha mu, o Amar, thot, innema kane je këfike në të kule bjedejke hake dha, ty do të mjaftote, o Amar, që ti me durët e tuja ti vendosje në tokë kështu, pastaj i thot, të fërkoje fytyrën me to, edhe të fërkoje pëllëmbët, pra kurrizin e pëllëmbëve të duarve. Na usqaru edhe i gjo më shumë se si merret tejmumi. Edhe të fërkoje kurrizin e pëllëmbëve të duarve, me dorën e djathtë të fërkon, me dorën e majtë fërkon djathën dhe me dorën e djathtë fërkon majtën. Një herë të prek me dheun, subhanallahu, sa e kollajt që qeka.
çfarë kuptojmë neve nga hadithi, që të kuptojmë dy tre gjona dhe të morim domethënë mësimet nga hadithi. E para, duhet me kërku ujin përpara se dalim këtë hemumi. Se çfarë thot Amar ibn Yasir? Thot nuk gjeta ujë, thot. Nuk gjeta ujë, nuk kisha ujë. Kërkova për ujë. Derisa ti nuk ke kërku për ujë, atëherë nuk mund të marrësh të hemum. Në momentin që ti nuk ke të hemum. E dyta që kuptojmë nga hadithi është se të hemumi Për gusulin është njësoj si të hemumi për avdesin. Se edhe të hemumi për avdesin është për njëjtë kështu. Atëherë edhe për gusulin, profeti sallallahu alejhi wasallam e mësoi që të merret i njëjti të hemum. Pse Amar ibn Yasir e bëri këtë që u rrokullis në tokë dhe u rrotullu siç rrotullohet kafsha në tokë? Pse? Sepse ai o vëllezër e dinte se kur njeriu nuk ka ujë për të marrë avdes, e ka guslin, po s'ka avdesin, ka prish avdes. Atëherë kur njeriu nuk e ka ujin që të marrë avdes, e dite formën që është me prek një herë dheun me duart e pastra, dheun e pastër, e fërkon në fytyrë, pastaj duart, njëna dhe tjetra, dhe kjo mjafton për avdes. Por sa ai mendoi, thon dietarët e Islamit, që shpjegojnë hadithin, se duke qenë se për hadithin, për më falni për avdesin, mjafton ky lloj të hemumi, atëherë për guslin duhet jeti çik më tepër se sa ka që dhe është zhvesh domethënë dhe është rrokullis në tokë. Aty në dhe domethënë, në rër. Atëherë profeti sallallahu alejhi wasallam e mësoi që nuk është ky të hemumi, si për guslin, si për avdesin, është i njëjti të hemum. Gjëja tjetër që neve mësojmë nga hadithi është se hadithet kanë mësime. Gjëja tjetër që mësojmë nga hadithi është se njeriu kur nuk din, edhe nuk ka çin me pyet, atëherë bën ijtihad, ajo që kemi thënë edhe ke puna kiblës. Pra përpiqet, mundohet që të gjejë më të vërtetën, më të drejtën, e mbasi mundohet pastaj. Edhe e kryen ibadetin, e kryen veprimin që ka për të bë. Më pas, kur e mëson të vërtetën se kush ishte, edhe nëse nuk ka qenë më e drejta dhe më e mira ajo që ka vepru, nuk ka nevojë që ta përsërisi më adhurimin. Ishte e qartë apo si ishte e qartë? Në momentin që ke bë diçka, ti e përpjek me e gjithë, s'ke pasqin me pyet, edhe ke bë me anë dijes tate dhe me anë të devotshmërisë tate. Nuk ishe qin me pyet, s'kisha as telefon, edhe ishte koha që do dilte koha namazit, ç'a do bosha? Atëherë ti vepro me atë që mendon se je më në rregull me Allahun. Në momentin që ti e ke vepru, edhe e ke bo me devotshmëri, edhe ke bo atë me aq sa di e ke duke u përpjek, edhe më pas ty të del në pas e s'ke vepru, mirë po ke vepru gabim, atëherë nuk ka nevojë që ta përsërisësh më namazin, sepse kjo ishte e qartë se profeti sallallahu alejhi wasallam nuk i tha Amar ibn Yasir përsërit namazin. Nëse e fal namazin me tejemum edhe dy çështje kemi. Nëse e fal namazin me tejemum, edhe para se me dal koha e namazit, ti gjen ujë. Për shembull, e fale Ylen nuk kishte ujë. Kërkove por ujë nuk gjete ujë. Kishte ikë edhe ujë. E fale Ylen me temum. Pa ardh akoma koha e që ndisë erdhi ujti. Çfarë do bësh? A do e përsërisësh namazin apo mjafton ky namaz që ke fal? Sepse neve thamë qofse nuk ka ujë, po ujë erdhi brenda kohës namazit, çfarë do bëjmë? Atëherë Ebu Hurere radiallahu anhu në hadith vërtet gjithashtu tregon se profeti sallallahu alaihi wasallam ka thonë as-sa'idu wudu'u al-muslimi wa in lam yajid al-ma'a 10 sinin fa idha wajada al-ma'a falyattaqillaha wal yumissahu bashratahu. Dhe u thot profeti sallallahu alaihi wasallam, është avdesi i muslimanit derisa ai nuk gjej ujë qoftë edhe 10 vjet. Qoftë edhe 10 vjet radhazi. E nëse ai gjen ujë, atëherë thot, le t'i friksohet Allahu xhaleshanu, mos heci më gjithmonë me këtë lehtësim, po le t'i friksohet Allahu xhaleshanu, megjithëse uji mund të jetë çik i ftoftë, megjithëse atit nuk i vjen për marr, nuk i vin punët për marr, ti friksohet Allahu xhaleshanu dhe le të marri avdes, pra, le ta preki ujin, ta kaloj nëpër lëkurën e tij. Ky hadith është argument gjithashtu se profeti sallallahu alaihi wasallam na mëson neve se nuk ka nevojë që për çdo namaz të marrësh të hemum. Pra nëse nuk ke ujë gjithë ditën ose je në udhtim për shkak të një rrugtim, nuk ke ujë gjithë ditën, kalon namaz yles, kalon namazi qindis, nuk ka nevojë për çdo namaz me marrë të hemum. Një herë merr të hemumin siç merr edhe avdesin një herë. Nëse nuk e ke prish me ato gjëra që prishet edhe avdesi, atëherë vazhdo me atë të hemum vllajim. Ndërsa në hadithin tjetër nga Ebu Said el-Khudriu radiallahu anhu, i cili është edhe më i qartë akoma për çështjen që thamë neve,
thot dolën dy veta thot në udhtim. I kapi koha e namazit. Njëri prej tyre thot po kërkote për ujë dhe tjetri po kërkote për ujë dhe nuk gjetën ujë. Atëherë morën tejemum dhe e falën namazin. Para se me dal koha e namazit që kishin fal, gjetën ujë. Pra duke hez, duke vazhdu gjetën ujë. Atëherë nuk dishin se çfarë vepronin. Njëri prej tyre mori tejemum dhe e përsëriti namazin, ndërsa tjetri nuk mori tejemum, po tha unë e fala një herë namazin. Dhe shkojnë të dy tek profeti sallallahu alaihi wasallam. Çfarë i tha i dërguari Allahut sallallahu alaihi wasallam këtyre dy njerëzve? Se kjo është ajo që na intereson neve të mësojmë. A duhet me marr avdes kur vjen uji, në momentin që ti e ke fal namazin me tejemum dhe s'ka dalë akoma koha e namazit që ke fal? Atëherë profeti sallallahu alaihi wasallam atij që nuk e kishte përsërit namazin i tha: "E sabte sunne wa ajza'at ke salatuk." Thot ti thot ke vepruar sipas sunetit, sipas traditës time. Dhe ti thot, namazi jot është i sakt dhe është i dobishëm. Ndërsa këti tjetri ti thot, ndërsa ty thot, Allahu Gjeleshanu do t'japi dy shpërblime. Do t'japi dy shpërblime se ti ke bo i gjtihad dhe ke dash me qenë regull me Allahun dhe ke bo atë që i ke menu se është më e plot ose me qenë më mbrënda, dhe më thonë, ihtijat, që mi thonë me morë masat gjitha me qenë më mrena, si që i themi ne, më i sigurt. Por se nuk e urdhëroi profeti sallallahu alajhi wasallam me bë më prap. Edhe atë që nuk e kishte fal i tha, "Kjo është tradita dhe ky është suneti. Që ti nuk ke nevojë më me përsërit namazin megjithse vjen uji para se me dal, pra koha e namazit që ti ke fal." Çështja e fundit, kur jemi smur. Kur jemi smur, thot Allahu xhaleshanuhu, "Wa in kuntum marda aw ala safarin." Qofse juve jeni të smur ose jeni në udhim, thot Allahu xhaleshanuhu. Abdullah ibn Abbasi, radiallahu anhu, zoti qofti i knaqur me te, çfarë thot? Thot, Allahu Gjeleshanu në këta jetë thot, tregon, se nëse njeriu ka plag ose ka smundje, që nëse do të lahet me atë plag që ka ose me atë smundje që ka, do të dëmtohet edhe më tepër ose do të vdesi. Atëherë thot, letë marit e jemum, e ka leju Allahu Gjeleshanu. E ka leju Allahu Gjeleshanu, që a i të marit e jemum, pra edhe më së marit avdes. E nuk është kjo nga besimi i dobët, po kjo është nga lehtësimi që bën Allahu Gjeleshanuhu. Pra mos mendoj dikush kur është smurë dhe nuk merr dot avdes, i ka thonë mjeku mos merr avdes se të bëj keq. Ose ka i plag për shembull e cila nëse do ta lagi, atëherë i bodom. Atëherë vllajim nuk është prej besimit të dobët dhe nuk është prej devotshmërisë që ti të marrësh avdes patjetër me zorë dhe të dëmtosh veten tatë, nuk është prej besimit dobët mos marrësh avdes, por bëj lehtësimin e Allahut xhaleshanu, sa Allahu prandaj e bëri lehtësimin me mëshiru krijesat edhe njerëzit e tij. Ka edhe një histori tjetër e cila tregohet, disa dietar thonë është hadith i dobët, por Sheikh Albani thotë është hadith hasan dhe e ka llogarit tek hadithet e vërteta tek Imam Ebu Davudit. Thotë ishte dikush thotë në udhtim me shokët e tij në kohën e profetit sallallahu alejhi wasallam. Ai thot mori një plag thot me gur, e goditi gurin kokë dhe mori një plag, ju hap kafka. Ju hap koka. U ça. Fjeti at nat dhe kur u zgjua ishte bo për t'u la. Atëherë pyet shokut e vet se nuk dite. Thot o vlezër thot, a ka ndaj lehtësim për mu thot? Se vallaj kam frikë thot se me këtë plagë që kam po më hyri ujtit e plaga thot, është e dëmshme. Mund t'ishte vdekje prurse, si që dhe rezultoj më mrapa. I thonë vallaj, i thonë, la ne gjidu leke rukhsa. Neve nuk gjem as i lehtësim për ty. Nuk gjem as i lehtësim për ty. Atëhere u la i shkreti, nga devotshmëria, u la, i hyri u i plagë edhe vdiq, u dëmtu edhe vdiq. Kur i thanë profetit sallallahu alaihi wasallam, thot, kateluhu, katelehumullah. E vran i vraft Allahu. Si ka mundësi, thonë dietarët e islamit, pra dikush mund pyesi, si ka mundësi që kjo përgjigje, ose ky si lloj mallkimi nga profetit sallallahu alaihi wasallam, për ato që ishin besimtarë. O vllajim, kur nuk ke dije, mos jep përgjigje. Sepse profeti sallallahu alejhi vesellem ka sqaruar më mbrapa, inma shifaul ayyi sual. Shërimi i padijes është pyetja, le të pyetshin.
nuk gjejmë për ty lehtësim. Kush je ti që nuk gjej ti lehtësim? Edhe nuk di gjë, edhe thu nuk gjej për ty lehtësim. Pyet ato që janë modishëm, pyet dietarët, pyet profetin sallallahu alejhi wasallam, pyet sahabët, ishin gjallë që gjithë. Atëherë thot, do t'i mjaftohet aty thot që ta lidhte plagën e tij, të latë pjesën tjetër trupit edhe aty thot, fare thot mos ta lagte. Dhe ishte në rregull me Allahun thot profeti sallallahu alejhi wasallam. Pra në momentin që njeriu është smur ose ka justifikim, nuk është domosdoshme që të marri gusël ose të marri avdes. Megjithatë, neve nuk themi që kjo të bëhet pra rrugë dhe të hapet dera dhe neve për çdo gjë edhe për ankesë të vogël, domethënë mos marrim avdes, po hajt i fusim te mu. Absolutisht nuk pranohet namazi i robit pa marr avdes. Porse kjo është në momentin që megjithmonë është domosdoshme, Allahu xhaleshanu e ka bërë lecim. Merrni këtë lecim. Kjo ishte një temë përmbledhëse për tejemumin. Kjo ishte një temë përmbledhëse gjërat më kryesore për tejemumin. Për Zotin, kam pa edhe në xhamin ton. Nuk është gjë domethënë që është për t'u kënaqur ose për t'u ashtu, është gjë për t'u bërë merak. Njerëz nga 2-3 vjet, duke fal namazin, vallahi kam hyrë në abdesane, i kam pa dhe me veten time kam vënë durët në kokë me kuptimin që akoma nuk dishin me mor avdes tamam. Ja këtu neve rrim me njëni tjetrin, marrim edhe avdes me njëni tjetrin, edhe kur vje puna nuk ja tregojmë njëni tjetrit. Aty me njëni tjetrin nuk e shohim, në vend se më mor me bisedat dobishme që ne të mësojmë njëni tjetrin se kishte 3 vjet që u falte edhe merrte avdesin gabim. E problemi është shumë i madh, sepse ka të bëjë me namazin. E kupto? Nga i herë zhytemi me tema shumë të thella, du me zgjidh hallet e gjithë dynjos edhe gjithë botës islame. Ndërkohë që neve akoma nuk kemi zgjidh hallet elementare tonat. E ta dini juve, jo se është keq që neve ndjejmë për hallet e muslimanëve, sa ai që nuk ndjen për hallet e musliman nuk është prej tyre. Porse që të bëhesh njeri i madh, që të jetosh edhe për tjerët, jo vetëm për veten tatë, duhet kalosh i herë këto të voglat. Akoma pa ditë të voglat do me zgjidh gjonat e mëdha absolutisht. Ka njerëz që ngatrohen me gjona shumë të thella, duke qenë se nuk janë të aftë edhe nuk janë të kualifikuar për atë punë. Në momentin që i ke pyet, vllai, kam këtë pyetje për tejemumin, akoma nuk di me të dhënë përgjigje. Vllai, kam këtë pyetje për namazin, për avdesin, akoma nuk di me të dhënë përgjigje. E kjo është fatkeqësi e madhe, Zoti na falt edhe Zoti na ruaj. Unë lut Allahun xhaleshanuhu që t'ju hash probleme të gjithë mirat juve, edhe neve gjithashtu. Zoti ju nderoft edhe Zoti ju falt mirësi pa kufi në këtë jetë edhe në jetën tjetër. Wa sallallahu ala sayidina Muhammad. Zoti ju shpërbleft. La ilaha illa Allah Muhammad rasulullah. La ilaha illa Allah. La ilaha illa Allah. La ilaha illa Allah.